Ndryshon formati dhe pamja e dokumentave të pronësisë. Një gjë e tillë është bërë me dinjë nga Rodiona Kame, juriste pranë Agjencisë Shtetërore të Kadastrës. Sipas saj do të ketë ndryshime në fragment harte kadastrale, tek kartela e pasurisë të paluajtshme, si dhe tek certifikata e regjistrimit të pasurisë. Këto ndryshime do të jenë vetëm të formatit dhe jo të përmbajtjes së dokumentacioneve. Ka qenë vendimi numër 782 i datës 7 tetor 2020. Që bëri të mundur që të gjithë miratimin e komplet modeleve të reja të akteve kadastrale. Kjo do të thotë që të gjitha aktet kadastrale të cilat më përpara jepeshen nga zyra tonë të ndryshojnë modelin. Në këto akte përfshiheshe formati i ri i kartelave të pasurisë së paluajtshme, certifikatat e pronësisë, hartat kadastrale, vërtetimet nga regjistrat e veçantë dhe në të njëjtën kohë të gjitha aktet e tjera të cilat ndalin në shërbim nga shërbimet kadastrale që ushtrohen pranë drejtorisë çdo lloj drejtorie vendore të kadastrës. Ajo që të bie në sy dhe është e rëndësishme, ka të bëjë me faktin sepse arritur në mënyrë shumë të madhe çelësat e sigurisë. Që do të thotë, në këto akte kadastrale, siguria ka marrë vlerësimin më maksimal dhe të mundshëm. Gjithashtu, tashmë në momentet kur akti administrativ i certifikatës së pronësisë ka të bëjë me disa bashkëpronar, do të thotë që deri dje bashkëpronarët përfshiheshin në një akt vetëm kadastral, risia e ligjit të ri i vendimit 782 bëri që të ndahet se cili nga bashkëpronarët në certifikata më vete në bazë të raporteve të pronësisë që ato ka. Momentalisht është ende duke u punuar me formatin e ri të dokumenteve të pronësisë dhe për këtë arsye mund të ketë edhe vonesa për nxjerrjen e tyre.